Mirë, lëshkutemi nga lirat e ritmit e saj orientale. Dhe kalojmë tek një personazh shumë i dashur për mua dhe Ariolën në fakt. Ne jemi të dy njerëz që duan shumë shqiptarë që bëjnë suksesshëm jashtë dhe sigurisht që u lumtojmë për njerëz që ndoshta nuk i njihni, por ne i njohim para jush. Dhe kemi të ftuar sot një gotë shumë speciale. Në fakt, ajo është një nga vajzat më të bukura që ka parë ndonjëherë bota, megjithëse mban titullin Miss New York USA 2019 dhe është shqiptare. Është Florinda Kajtazi, mirë se erdhe në studio. Faleminderit se jam këtu. Thank you for having me. Në fakt, Florinda e flet shqipen, megjithatë preferon më tepër edhe ndoshta ndihet pak më komode në anglisht, ka përshtypjen meqense Florinda ka lindur në New York, apo jo? Po. Okay, so I'm going to talk in English right now because I know how to speak that language. Nga ana tjetër, i sqarojmë publikut që do flasim në anglisht sot shumicën e kohës, duke pasur parasysh që Florinda ka lindur në New York edhe nuk flet shumë mirë shqip, por sigurisht do ketë edhe momente në shqip, kështu që do përkthejmë anglishten për ju që s'e kuptoni. So thank you for coming. Thank you so much for having me. I'm so happy to be here. Yeah, so on the other hand, we were talking earlier with you and you were telling us that you were born in New York. Pra ne ka thënë që ke lindur në New York edhe but you still speak fluent Albanian. We just have to be a bit slow, right? Slower, yes. Të flasim nga dala shqip që Florinda të na kuptojë. Ja, po e pyes unë kështu. Nga i ke prindrit me origjinë? E kam babën pejnë Kosovë, është pejnë Prishtina, e nanën e kam pejnë Malezi, Plavë Gosine. Duke genet e mira të Florindës. Well, they say that girls from the north are always tall and very, very pretty. Oh. But then I met someone from the south, so She's so beautiful. yeah. So I guess it's like the Albanian girls are pretty and are beautiful from the inside to the outside. Right? Sigurisht unë mund ta përktheja këtë, po ishte një kompliment për mua dhe s'ka lezet. A e përkthej unë po ashtu se thashë që tonë për veriorët që janë gjithmonë të gjata, janë të bukura, por pastaj një variorë nga jugu dhe thashë okay, s'ka gjata vetëm në veri, por ka edhe në jug edhe janë shumë të bukura të gjitha shqiptarët në përgjithësi, jo vetëm krahinat. Okay, Florinda, you won Miss New York USA 2019. How was the feeling? How was the experience? So when I first won, I just couldn't believe it at first. It took me until the next morning to realize that it actually happened. I just couldn't intake anything. In the morning, I just started crying like a little baby with my mom. Me and my mom were hugging each other and crying, and it's just been such an amazing experience. Since then, I've got to learn so much. I got to grow as a person and help so many people in America and throughout the world. I even get to help people in Kosovo and here in Albania, so it's very exciting to have these opportunities. But did you cry during There, the coronation? No, there my eyes were just open. Everyone was so happy, and it was just such a positive experience. It was just really great. In the morning, that's when I was like, whoa, wait, I just won. Okay, për ta përkthyer për gjithë njerëzit që ndoshta s'kan kuptuar anglishten, Ariola e pyeti si ishte për ty të fitoje Miss New York USA, dhe Florinda që thotë që ishte një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur sepse nuk e prisja fare që ta fitoja këtë gjë. Më mbushën syt me lot, fillova të qaj edhe ndjeva shumë mirë, jo vetëm për faktin që fitova, por nga ana tjetër sepse ndihmova shumë fëmijë kudo dhe përfshirë edhe fëmijë të vegjël në Kosovë. In what way did you help the children? Like how? In New York? Yeah. So what my platform is against domestic violence and child abuse. So it's about empowering women and children, and I get to help with a lot of different charities and organizations in New York, specifically in New York, and I'm starting to do things that are more international now. And cool. They're not all set in stone yet, but great things are going to happen soon. I'm so happy for you. Thank you. Përkthejmë çik po ashtu. Thotë që ndihmova shumë fëmijë, thotë, sepse misioni im që kam përpos faktit që fitova dhe jam më e bukur e New York për momentin është mënyra edhe fakti që unë ndihmoj fëmijët e vegjël, sidomos në New York, po edhe kudo qofshin ata, pasi merremi me të drejtat e tyre edhe mbështesim të gjithë ata që kanë nevojë për ndihmat tona. Kështu që është bërë kjo pjesë e konvencioneve të bukurisë, domethënë diçka që realisht miset nuk janë thjesht të bukura, po edhe kanë një mision humanitar për fëmijët. So why did you decide to be part of this competition?
Well, I started 5 years ago. I was very, very shy and couldn't do public speaking. And I thought, what better way to get me out of my shell than to go on stage in a bikini? You know, you go on stage in a bikini. After that, everything is easy. So that's why I started. And when I went, I realized how great the girls are. And like you said, everyone, it's not just your beauty. We're doing humanitarian efforts, all of us are educated, and we're just trying to be great role models for other people. And I just fell in love with the whole thing and just continued to do it. And then I won, and it's great and amazing. Super. Thot Florinda, pas e rreth pyeti çfarë të shtyu të konkurosh në Miss, thotë që në fakt kam patur problem me të folurit në publik dhe vetëm mënyrë që unë mund ta tejkaloja këtë problem timin ishte të dilja në një sken me bikini. Dhe sigurisht thotë më vjen mirë që përmendet faktin që nuk është thjesht të qëndrumit e bukur që ti jesh një Miss, po ka të tjera arsye dhe motive pse zgjidhen vajzat, edhe në fakt bëhet fjalë për shumë më tepër se aq, sepse janë fushata humanitare që marrin përsipër dhe mbi gjithë ndihmojnë shumë njerëz në nevojë. Sa e bukur kjo vajzë, unë jam e mahnitur një moment, kamera më kapi dhe unë isha me gojën e hapur për shifja Florinda, ka që e bukur. So, Florinda, I just said that we have some... Po Florinda e kupton Shqipen, thjesht nuk e flet shumë mirë. It's just because I talk very quickly, so... Yeah, thank you. So I'm just saying that you're probably perfect, you know, because you have everything like you're full of A's in your... you study medicine, like it's very hard, you know? Yeah. And on the other hand, you're still so pretty, but how do you manage to do that? Well, I'm not perfect. Nobody is perfect, but thank you so much. So I actually went to school. I'm 27 years old now. So I finished my bachelor's degree when I was much younger, and it was hard for me to find a job in my career. So I decided to go back to school. And when I went back to school, I just focused really hard on studying in order to get a great degree and get into a good program. So I made sure I always got straight A's. I learned every part of the subject, and I just want to continue to succeed in school and finish to be a physician's assistant. Oh my God. Ndërkohë që po marr pak veten, sepse Florinda realisht duket që është njëri që ka vizionin shumë të qartë asaj që do të bëjë në jetë, thotë që përpos faktit thotë që jam e bukur edhe që nuk jam perfekte, thotë se askush nuk është perfekt. Nga ana tjetër, më është dashur që të punoj shumë fort për të arritur ku jam, për faktin e thjeshtë, shkolla është e vështirë, edhe ndër të tjerë është edhe pasionet e saj, dhe ka punuar shumë fort realisht që të marrë gjatë gjithë kohës vetëm nota të mira, siç thonë Amerikë, që janë A. Domethënë ne kemi 10-a, ata e kanë A. Ata e kanë A. What brought you to Albania? Well, last year was the first time I went to Kosovo and Montenegro, and I drove through Albania, and I saw how beautiful it was. And all you hear in America is that Albania and Kosovo, everything's, you know, pretty much the same, that it's not very developed. And then when I came here and I saw how developed it really is, I said I have to come back for a trip to see everything here. Really? And you came right at the right time when the earthquake happened. Yes. Kështu që e pyet Ariola Florinda, i thotë që çfarë të bëj të kthehesh sërish në Shqipëri, thotë që jam kthyer, thotë disa herë përpara kam shkuar në Prishtinë dhe pastaj kur kam parë Tiranën për të parë, kuptova që Shqipëria është shumë e bukur edhe thash patjetër do të kthehem më do e mos këtu, dhe Ariola që thotë që erdhe fiks kur atë met. Okay, so Florinda, as you know, I guess you know now that in America we have too much Albanian people that are going very well in pop industry, you know? Yes. And not only pop, but even hip hop and stuff, you know? And we have Gashi. Do you know Gashi? Yes. Ever heard of him? Yeah, so he's the rapper. He's going very, I mean, higher every day. Yes. Përpara folëm në anglisht shumë. Jo, mua pëlqen shumë qëndrimi. Did you do any ke bërë ndonjë trajnim në lidhje me qëndrimin, po e kthejmë në shqip tani? Po, kam bërë after I won Miss New York, I was blessed to have a great team with me with the Miss New York organization. And I have a coach, personal trainer, nutritionist. They're all great. And I tag them on my Instagram if anyone ever wants to look who I work with. Yeah. But yeah, I have a great team. Kështu që Florinda po thoshte, e pyeta pak në lidhje me qëndrimin, sepse më bëri përshtypje ishte tamam qëndrimi perfekt i një misi, edhe po më tregonte që në fakt me njëherë mbasi ka fituar këtë kompeticion, ka patur me vete, për shkak edhe të kontratës edhe të titullit, një nutricionist, një personal trainer që e mësonte se si të ecte, se si të pozonte e gjithçka tjetër. Pra, le të themi një ekip të plot që vjen si pasojë e këtij titulli.
Super, mirë, Florinda, unë dua që unë do ngadalsoj pak të folurën tani, në mënyrë që ti të më kuptosh. Po ndoshta vetëm ti po edhe njerëzit që më shohin se më thonë që flas shumë shpejt. Do ngadalsoj. Dua të flasim pak bashkë në lidhje me detaje që janë tipike shqiptare, që mund të jenë ushqimi shqiptar. Ka ndonjë ushqim specifik shqiptar që ti e ke shumë qef? Ushqim është habit? Food. Food, oh. E kom qef, në Amerikë, unë e dej me godit buke pejnë Shqipni. E kom qef borek, pitet, petëlla, flia, palacinka, të dona, e kom qef shumë. A dit me bo fli? Po ma mirë e di se me godit piten, me gatu piten. Bukur. Mirë, ti ke vllaz e motër? E kam di vllazna e di motra. Si ndjen vëllezërit e tu për faktin që ti je kaq e bukur? A kanë këtë merakun që duhet ta ruaj motrën se mos kush e di? Vllai më i vogël, ai ka pak që tash është të bë, është 15 vjet tash, se tash është të bë mashkull, ai ka pak është ashtu, po my other siblings krejt janë, they're used to it, you know? Motrat e vëllezërit e tjerë janë të mësuar tani më me këtë pjesën. Okay, Florinda, so is there any habit like Albanian traditional habit which, I don't know, maybe you think that it might be funny or something? Like, for example, when we go in the north, you see people like wearing these qelesha, we call them, you know? Or we our traditional costumes, you know, that we share them. I guess you must have worn that, right? I've worn them before, yeah. I love them. I love wearing those clothes. And when I get married, I want to wear the demia and everything. Really? Yeah, I love them. They're so beautiful. That's my favorite tradition. And also, our people are very hospitable. And something that I don't know that the world really knows about us. But everyone is just so nice and will take care of you like you're their own child, you know? Yes. So when you come to Albania to visit, it's the best hospitality ever just because it's in our blood. We're naturally like that. Yes, we are. That's my favorite about us. Kështu që Florinda po thotë pasi thyet atëherë është a mund të ketë një zakon që ty të pëlqen edhe mendon që mund ta veçosh nga të tjerët të duket pak për të qeshur apo i lezetshëm për të thënë, thotë që më pëlqen zakonisht shumë veshjet e malsorëve edhe të veriut të Shqipërisë. Jam i sigurt që në dasmën time do vesh se s'bën një nga ato veshje. Dhe nga ana tjetër më pëlqen shumë, ta dhe një gjë tjetër që na harrova tani. Edhe unë harrova tani. Veshja dhe hospitality. Hospitality dhe mikpritja që ne shqiptarët e kemi, që e kemi me shumicë në fakt dhe thotë që ne jemi popull që nëse na vjen një huaj, ne trajtojmë fikse pjesë fëmia jonë. Fëmin ton, u kujtuam. Would you like to work in television after winning this competition, winning this title? It happens in Albania. When you win a title like Miss Albania, for example, after that, you get to be famous, you get to be maybe a singer, maybe an actress, or maybe you can get to be like a TV host. TV host? Well, TV host would be cool. Right now, I'm signed with the modeling agency in New York City. It's called MMG Modeling, so I get to do that right now, and I'm hopefully going to continue with modeling. But my main goal right now is to finish school and to make sure that I have a nice steady career and also do the extra stuff on the side. So what's your priority? Will be medicine or modeling? Well, I mean, thankfully in this day and age, women can do whatever they want, so I can do both of them. Nice. Yeah, you can always schedule things around work, and being a physician's assistant in America at least, I get to work 3 days a week instead of 5. So I would just cancel out for those 3 days and do modeling on the side, and then also all the charity work that I do. I do a lot of stuff already right now at the same time, so I don't have to really do one at a time. Nice. Ha, ta përkthej unë prave. Ta përkthej unë e pyeta. Okay. Jo, e pyetëm diçka më shumë në lidhje me prioritetin, a do t'jetë shkolla e mjekësisë apo do t'jetë modelingu, dhe Florinda dha një përgjigje shumë të zgjuar. Tha, jetojmë në një epokë ku gratë dhe femrat mund të bëjnë të dyja bashkë, mund t'i bëjnë të gjitha bashkë. Kështu që tha, do të përpiqem ta organizoj kohën midis modelingut, ta shfrytëzoj në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe sigurisht edhe mjekësisë pa i lënë pas dore asnjërin dhe as tjetrën. So Florinda, I really need to ask you that. Like, it's like always this thing that they say about Miss, you know, when you are a Miss, it's like these urban legends that go around, you know, that girl that are that pretty cannot be that smart, you know. So it's something that follows girls, but actually times have changed, and
like this thing changed, you know, and the girls they proved that they can be pretty and they can be very, very smart as you in this in this case. But there's always a quote. Yes. All the misses, especially in America, they say, "I only want world peace," and then they share a tear. You know, do you want world peace? And is that your main? No, she wants war. What do you mean? No, I mean, is it like something that? I mean, why does everybody say like world peace? Well, did you say world peace during the competition? No, I didn't. Good. I think that's something that came from the past. Yes. The Miss Universe organization, I think, was from the 1950s, so it's been quite a few years since then, and we have become more modern. But of course, everyone wants world peace. No one wants violence in the world. Yeah, nobody wants war. But yeah, all the girls that I personally have met with the 50 states, and we have District of Columbia, so we're 51 girls in America. Everyone who I competed with at Miss USA was very smart. We had so many lawyers. Miss USA, the one who won, she was from North Carolina. She's a lawyer, and she does a lot of pro bono work in North Carolina. So she was one of the smartest girls I've ever met, and she won Miss USA. So that's a stigma, they call it. Absolutely, and I believe you. We agree. Kështu që sa po tha që nuk ka të bëjë fare fakti që vajzat s'kanë se të jenë thjesht të bukura për të qenë miss. Nga ana tjetër, kjo puna e paqes në botë është bërë në çik si term që thjesht përdoret nga të gjithë, po në fakt është mirë thotë që të ketë gjithmonë paqe në botë, sepse s'kemi se të kemi luftra. Po nga ana tjetër thotë që kanë takuar shumë vajza tek missi dhe janë shumë të zgjuara dhe jam habitur thotë se kam njohur realisht mise që janë vërtet goca vetëm shumë të bukura, por shumë të zgjuara. So I guess we damn. Po ti mund ta thuash dhe në shqip, se ajo e kupton. As në shqip po vjen tash, po varet. No, but I am Ke feeling. nga mrekullimin që po sheh Florindën e bukur. Po pra, varet. I'm feeling po ashtu. S'kam çfarë them. Florinda, faleminderit shumë që ishe pjesë e studios ton. Thank you for being here. Because we know you have to go right back to US, right? Yeah, well, I'm going to stop in Kosovo for a few days and then go back to US. Okay, Yeah, so thank you for being part of this show. Thank you very much. Thank you so much for having me. It's been a pleasure. Faleminderit shumë. Sukseseve të gjithë punët e tua.